Lukunit e qenëve rrugaç po shtohen me ritme të mëdha në rrugët e qytetit të Durrësit. Këta qenë të cilët asnjëherë nuk kanë patur pranë kujdesin veterinar dhe bartës të shumë sëmundjeve të rrezikshme, i kanë bërë të pasigurta rrugët e qytetit. Këto pamje i përkasin lagjës numër 18 të Durrësit, zonë të cilën krerët e kësaj kopeje me qenë të egër janë dyfishuar brenda pak vitesh. Një situatë të tillë është kërcënuese sidomos për kalimtarët e orëve të vona, në kushtet edhe të ndriçimit të munguar të lagjës. Lagja 18, me këta qenë rrugaçë është aq problem sa nuk e merr dot me mend. Ne në çdo kohë sa themun pisle që ka, gjena që ka, gjena që bjen në sy për keq. Duhet zhdukur, me fjalë duhet zhdukur më një herë. Ka raste kur komuniteti është sulmuar nga këto qenë? Po ka. Ka patur raste po si? Ka patur raste. Edhe kur sulmuar, edhe ndaj po flas që duhet zhdukur me çdo kusht. Do gjet një zgjidhje. O të gjithë zgjidhja për këta, ti mbajnë lidhura, si do t'i mbajnë ata që kanë, ose të zhduken. Shri kanë frikë dhe kanë amaj vëdorë. O nga qesa, më shkom për të rrugë, vetëm më shumë me qesa me njerës. Gjithë ditën e gjithë natën këto qërkullojnë qëndë. Janë kope, janë edhe vetë mu, edhe sidomos më ku me hanën që ka lidhje, dhe më thënë, kur është hanë plot, e gërsojnë fare. Përsa i përket, dhe më thënë, se qa masë mund të marim. Thamë nuk jam kundër vrasjes qenëve, sepse un kam qenë vetë në shtëpi dhe kujdesem edhe për qenët për masat që janë të rrugës, i ushqej dhe i bëj. Po duhet gjetë një metodë nga bashkia, ose sterilizimi, ose mbledhje në kope, këtë të shikojmë si populli Durrësit, si populli domethënë që është një popull me kulturë, edhe të arrit në këtë gjendje domethënë të arrit vrasi qenët, ose ti lej kope të pa kontrollu. Për moshe patologërushme. Pra të grumbullohen në qendrat veçanta, nën kontrolin veterinar? Po, nën kontrolin veterinar. Unë disa herë, do më thënë, kër i kam pa qendë të vramë, ose macet vramë, i kam që dhe vetë ke veterineri, i kam mjeku, i kam lëshu prapë, mi për nuk bëhet me njeri e do qendër, edhe në që se nuk arrinë, do më thënë, që ti mbajnë qendër, vetëm ti marrin me anë të veterinerve, ti sterilizojnë, ti lëshin prapë. Që më shtohen më. Këta qenë të cilët ushqenë në për kazanët e hedhjes së mbeturinave janë bartës të shumë sëmundjeve nga më të ndryshmet. Trajtimi disa prej të cilave është shumë i kushtueshëm dhe nga njëherë i pamundur. Ndaj qytetarët bëjnë apel që pushteti vendor të disiplinoj qenë të rrugaç duke i mbledhur në për kanile të veçanta. Ky hap do t'i bënte më të sigurta dhe më miqësore për kalimtarët rrugët e qytetit të Durrësit.